Gjärs alltså att den ger i dralket spiska. Pöjku vakt maradjal. Vajmer! Vajmer då! Oh, haj det på urum! Och hur gynne mara bo? Tisat? Ahi. Aje? Pa mir jemi. Aje që uake flajta? Balaj, papa ka dalle. Jum lëvën se vjet pak. Ja, ja. Asha zotë. Masu anë kase i fortje, mirë je. Paj, e kumë lëshu vjet për bojnë dvetën. Po, e mërë i mërë që ore kjo vakt e ju mrena. Valahi, ki drejt. Ki drejt, po me ta të bollaf me moshkuj që aty për do punë me i kry. E ha që po dalim që tash, ha që po dalim që tash, metë për një me, metë më shkaj dita. Kem do gardhi se me i mshele, besa edhe një të rrisht me nëreq se i kem ble do dhanë. Asha zëten, ja paske bon mirë edhe paske vro shajnë me tu. Po i spatëm qarë është, ti e din, a kalablak jem e kalablako po të fshinë, po dojnë me hongër. A, del mja është si dugon jam, thejke, baba jam. Shë. Edhe, kur po i tham, e qyrë thar si dugon i bab, he he mërë djallë jam. On leshi, tha. Ashtë kingji. On mishi. A tomli tha, e që kja tha, a dugoj. Që valohin, edhe plesi kanë pos fjallë, si kur dukati, a din qka kanë fullë, me pesh. A, ta ju në konë, qore, plesi të unë ju në konë filozof, ju që kanë kënu në shkolla, po pej hjekave, pej i kanë bosenet. O, ba që shoqë, na metëm që të fullë, hajde hi mrena. A, jo, jo nuk po kam nge, se ju morë për i farë punë. Pa po him rana, po pim kafe dhe tani edhe bojmë la. Jo, se qërë, që dita u shku e nuk kam vakt, erdha për i farë punë. A i likoft mërë, i shala veç për gëzim është. Po, po, ja, ja, për gëzim është. Erdha me të marë me shku të këmi ku i ri. Në mujshë me da vaden, po kam qef me martu djalin vjeshtës. Mërë për haj koft. E mos me hindimin, se... Që besa këta mistë mirion. Vens, po, ka e njeri... E në vjeshtë aty njeri mund e kryin kalaj. A një mirë bol, veç pritëm për shkoj për marë setren edhe për vikjus me të bashkë me të. Hajde brele se bol mirë kukën. Ja, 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 se jem su me setre të qyshkrave edhe i kam dohonin që aty, i kam të takravote, pritëm veç pa. Ani, ani, mos u vëno. Hajde, ba, që shosë. Hajde, a dojna me i ra shpatit, a po i bim livadhëm? Jo, për po i bim livadhëm, sa haloteru nështë. Eh, hajde, hajde. Hajde.